Ishte dëshmia e katër të penduarve të drejtësisë ajo që zbardhi gjithë rrjetin e trafikut të drogës nga Shqipëria drejt Italisë. Katër dëshmitarët ishin ndaluar gjatë dy operacioneve të zhvilluara më herët gjatë vitit 2018 dhe 2020, ku arrestuan rreth 80 persona në Itali dhe Shqipëri. Hetime këto që nisën në vitin 2016. Ata rrëfyen para hetuesve të gjithë dinamikën se si funksiononte linja e trafikut. Lënda narkotike kultivohej në Shqipëri e më pas nisej nga Vlora ose Kavaja me gomone drejt Italisë. Më pas shpërndahej drejt qyteteve të ndryshme, por edhe vendeve të tjera evropiane. Për shkak të rolit që kishin në këto grupe kriminale, katër bashkëpunëtorët e drejtësisë hetuesit arritën që brenda pak muajve të zbulonin të gjithë zinxhirin se si organizohej trafiku, që nga prodhimi, magazinimi dhe më pas trafikimi drejt brigjeve italiane me gomone të fuqishme. Gjatë transportit, zyrtarë të ndryshëm të implikuar në këtë rrjet kriminal mundsonin që trafikantët të mos hasnin pengesa gjatë rrugës.